Përshëndetje nga Tirana. Cili është bashkëpunimi kulturor mes Maqedonisë e Shqipërisë? Çfarë është shkalla e bashkëveprimit kulturor ndërshqiptar gjithandej? Cilat janë perspektivat e bashkëpunimit rajonal ballkanik në lëmin e kulturës? Për këto dhe çështje të tjera bisedojmë me ministren e kulturës në Tiranë, zonjën Mirela Kumbaro. Përshëndetje dhe faleminderit që pranuat të intervistoheni nga televizioni Art, zonja ministre. Faleminderit ju dhe përshëndes gjithë teleshikuesit e televizionit Art dhe uroj rrugë të mbarë. Faleminderit. Le të fillojmë me bashkëpunimin kulturor Maqedoni-Shqipëri. Është një radhë e parë, unë besoj që bashkëpunimet kulturore nuk fillojnë nga institucionet. Janë vetë njerëzit, popujt që i banojnë trevat, njerëzit e kulturës, artistët që papritur burokracin dhe institucionet, i ndërtojnë marrëdhëniet sepse kultura nuk e bëjnë ministrit, e bëjnë njerëzit e kulturës dhe unë besoj shumë te kjo gjë. Por ajo që dua të theksoj është që për sa i përket qeverisë sonë dhe posaçërisht Ministrisë Kulturës së Republikës së Shqipërisë, ne besojmë shumë fort tek vitaliteti dhe tek forca integruese e kulturës. Në këtë kuptim, i kemi dhënë një rëndësi shumë të madhe që kur kemi marrë detyrën në shtator të vitit 2013, i kemi dhënë shumë rëndësi komunikimit ndërkulturor si midis trevave të banuara nga shqiptarët, ashtu edhe në rajon, por edhe më gjërë. Dhe në fakt, unë gjithmonë kam folur për atë që quhet kultura është hapësirë rajone për bashkët, sepse është një kulturë pa kufi. Për fat të mirë, produktet kulturore, pasionet kulturore, arti dhe kultura qarkullojnë më shpejt se sa ekonomia, më shpejt se sa dhe vetë politika, dhe besoj gjithashtu që janë dhe më afat gjata. Arti, kultura, trashëgimia kulturore, letërsia, muzika, teatri, janë prodhime të cilat prekin drejt për drejti emocionet e njerëzve, prekin drejt për drejti zemrat e shqiptarve dhe të fqinjve, por edhe të gjithë qytetarve ku do që ata banojnë. Kështu që si e tillë, ka më shumë gjasa të qëndrojë dhe tjetë e drejt për drejt. Zonja Kumbaro, në mos gabojmë, ju jeni zyrtarja e parë në Tiranë që me marrjen e postit ta zëm keni folur për shtëpinë e alfabetit në manastir. Ka projekte konkrete, le të flasim për bashkëpunimin kulturor Shqipëri-Maqedoni, gjithnjëherë duke marrë parasysh edhe elementin shqiptar në këtë mes. Pa dyshim. Madje jo vetëm kaq. Vizita ime në Maqedoni, pikërisht në manastir, në ditën e Kongresit të Alfabetit, ka qenë dhe vizita ime e parë jashtë kufive të Shqipërisë, kur mora detyrën, kështu që unë nuk mundem të haroj asnjëherë këtë gjë. Dhe për mua ishte vërtet një krenari dhe një nder gjithashtu që u prita atje nga shqiptar nga Maqedonas, të cilët morën pjesë në atë festë të madhe që u zhvillua brenda shtëpisë së Kongresit dhe në qendrën kulturore të manastirit. Në këtë kontekst, unë besoj shumë fort te ky komunikim, që në atë moment unë e kam shprehur publikisht dhe kam rimarë gjithashtu edhe në momentin kur firmosëm me Ministrin e Kulturës Maqedonisë marrëveshjen e përbashkët kulturore, gatishmërinë e qeverisë shqiptare dhe të Ministrisë Kulturës për të qënë bashkë pjesëmarës në projektin e restaurimit të shtëpisë së Kongresit. E kam shprehur publikisht ditën e konferencës për shtyp kur nënshkrua marrëveshjen që ne jemi të gatshëm në çdo moment, e kemi ngritur dhe ekipin e Institutit Monumenteve të Kulturës për të shkuar drejt i projekti, sepse nuk mjafton vetëm bashkë financim, që të kemi një financim, duhet kemi një projekt. Do unë besoj që kjo është detyra jone e përbashkët e para për të kryer. Në çdo moment neve jemi të gatshëm që të vim në manastir për të bërë gjithë specifikimet e nevojshme teknike dhe të ecim drejt projektit të restaurimit për vitin me ardhshëm. Unë kam shumë besim që kjo është një gjë krejt e realizueshme. Besoj që i gjithë ky komunikim, si nga pikpamja e trashëgimisë sonë të përbashkët kulturore, nga pikpamja e komunikimit ndërkulturor dhe në kuadër të respektimit marrëveshjes së orit, besoj që janë piketa shumë të rëndësishme për ta konsoliduar këtë marrëdhënie. Thuhet se kulturat i bashkojnë popujt, kulturat i bashkojnë njerëzit. Zonja ministre, ka projekte, le të themi, gjithkombëtare që ja
afrojnë më tepër shqiptarët. Patjetër, patjetër që ka. Do të thënë, mjafton dëshira dhe siç e thash pak më parë, janë njerëzit e kulturës ata që ta ofrojnë pastaj gjithë terrenin e favorshëm. Ne sa po përjetuam një eksperiencë fantastike me festivalin mbarkombëtar folklorik të Gjirokastrës, i cili ishte një ngjarje jashtëzakonshme jo vetëm për Gjirokastrën, sigurisht jo vetëm për Shqipërinë, dhe në fakt jo vetëm për shqiptarët e Maqedonisë, Kosovës, e Malit Zi, edhe të Shqipërisë përfshirë, po për gjithë diasporën tonë. Edhe më gjërë, ishte një ngjarje ku morën pjesë gjithashtu grupe dhe artistë nga gjitha trevat e tjera të Ballkanit, dhe ku në një skenë të vetme, le të themi në një sofër të vetëm kulturore, ulëm që të gjithë bashkë në një atmosferë fantastike. Dhe të mos harrojmë, festivali Gjirokastrës ka një veçori, nuk është festival profesionistësh. Nuk është festival institucionesh, është festival i njerëzve të kulturës që jetojnë kudo që ata të jenë dhe që janë amatorë dhe që janë bartës të vlerave folklorike dhe të traditës kulturore jo materiale të shqiptarëve kudo që ata ndodhen. Vërtet treguam që kemi një pasuri të jashtëzakonshme, të cilin jo vetëm e kemi thesar, por duke e promovuar tërheqim dhe më shumë turizëm dhe më shumë zhvillim ekonomik. Nuk di nëse pajtoheni, ekziston bindje tek punonjësit e kulturës, tek krijuesit, shkrimtarët në Maqedoni, shkrimtarët shqiptar, të cilët lënë të kuptohet në një farë mënyre, le të them, sikur ju hyhet në hak, sepse ta zëm libri që botohet në Tiranë shumë kolaj komunikon me lexuesin në Maqedoni. Ndërsa librat që shtypen botohen në Maqedoni, vështirë kanë të komunikojnë me lexuesit në Shqipëri. Jam deri diku dhe unë deri diku dakord me këtë gjë dhe e them hapur, unë kam qenë duke ardhur nga bota e librit përtej detyrës si ministre, unë kam qenë vetë shumë kritike dhe përpiqem që brenda kësaj detyre të kontriboj sa të mundemi për faktin që ka një lloj le të themi një lloj frenimi nga ana e tregut të shpërndarjes librit, por sidomos dhe promovimit të kritikës me shkrimtar që shkruajnë shqip dhe që jetojnë në treva të tjera. E para kjo vjen nga fakti që ka një dominancë ka të shtëpive botuese shqiptare të Shqipërisë, të cilat shpërndajnë libra dhe botojnë në sasi më të mëdha. Pra, në radhë parë është një arsye tregu. Në radhë të dytë ka një arsye të një lloj mos komunikimi në nivel të kritikës dhe në nivel mediatik për sa i përket botimeve që bëhen në të gjitha vendet si në Kosovë edhe në Maqedoni. Pra kjo nuk është vetëm me shkrimtarët e shqiptarë në Maqedoni, por është një fenomen që e konstatojmë dhe me shkrimtarët shqiptarë që botojnë në Kosovë. Megjithatë, unë dua të vënë në dukje një fakt të fundit që ne e kemi ndërtuar që për një vit e gjysmë tashmë si Ministri Kulture, sepse unë besoj që janë rrjetet që shkojnë përtej shqiptarëve dhe përtej rajonit, të cilat janë shumë më integruese dhe ne duhet të jemi pjesë e tyre. Pra, nuk duhet izolohemi brenda, më lejoni ta quaj jo në mënyrë negative, por në një kuptim paksa të ngushtë, brenda fshatit ton thjesht shqipfolës. Sepse një kulturë, një libër, një muzikë merr vlerë kur ajo e zgjeron skenën. Dhe ideja ime është që skenën ne nuk duhet ta shohim vetëm shqiptare, duhet të shohim një skenë mundësisht europiane, brenda cilës ne me diversitetin ton, me originalitetin ton, me bukurin e vlerave shqiptare të mund të konkurojmë dhe të jemi të barabartë. Në këtë kuptim, Ministria e Kulturës së Shqipërisë që nga janari 2014 është bërë antare rjetit Europian Traduki që promovon përkthime brenda gjuhëve të Ballkanit, që promovon rezidenca shkrimtarësh dhe këtu e kisha konkretisht fjalën, ne kemi pasur vitin e kaluar akademikun dhe shkrimtarin tonë të mirënjohur Luan Starova, i cili jo vetëm qëndroi në rezidencën e shkrimtarëve të mbështetur dhe nga Ministria e Kulturës së Tiranës, po bëm një seri promovimesh të librave të tij, të tregimeve të tij me leximë, nga i cili publiku shqiptar ruan një kujtim vërtet shumë reslënës. Drevon për Ballkanin është thënë, është folur si për një fuqi baroti. Le ta kthejmë një fuqi kulturë, themun. Mendonin se është e mundshme? Absolutisht, është jashtëzakonisht e mundur. I kemi të gjitha potencialet e njerëzve, por kjo do të bëhet nëse ne e hapim mendjen, siç e thash pak më parë, dhe nëse e hapim skenën. Njerëzit e kulturës kanë treguar që janë në gjendje që me kulturë të prodhojnë mirëkuptim, të prodhojnë
pajtim dhe sidomos pajtim dhe mirëkuptim të tjetrit. Në qoftë se ne do t'izolohemi brenda vetëm brenda botës tonë, kjo do t'i të vështirë. Por në qoftë se neve ndihemi të sigurt në vlerat tona, siç duhet të ndihemi sepse i kemi të jashtëzakonshme, por tregojmë edhe të hapur ndaj vlerave të tjerë, dhe duke ja kërkuar këtë dhe tjetrit, që të jetë i hapur ndaj vlerave të na pranojë ashtu siç jemi. Kjo është reciproke, nuk mund të funksionojë vetëm nga njëra anë. Dhe njerëzit e kulturës mund ta bëjnë këtë gjë. Ka hapa konkret apo fillestar në këtë rrafsh? Shiko, t'ju marr një shembull të që mund të jetë pak pikant, por ishte shumë domethënës. Një trup teatrore e Kosovës, e qendrës multimedia, vuri një pjesë në skenë me aktor të përbashkët serb dhe kosovar, Romeo dhe Julieta, e cila u vu në Beograd para 2 muajsh në skenë dhe erdhi në Prishtinë javës që shkoi. Dhe u mirëprit, mund të provokoj shumë njerëz, po unë besoj që provokimet e shëndetshme i bëjnë mirë kulturës, i bëjnë mirë edhe vendeve tona. Faleminderit për intervistën, zonja ministre. Kënaqësi, faleminderit juve.